Nuk kaloi shumë nga marrëveshja historike në parlament për reformën e drejtësi dhe e Tirana, shfaqet të entuziazëm sikur ka zbuluar një vatër të re konflikti. Ç'është ky njerëz që zë konsensusi, që sëmur rënia dakord në opozitën për interesat e mëdha të vendit dhe vrapon të shpik armisi të reja. Lulzim Basha ende në Shtetet e Bashkuara të Amerikës se nisi kështu reagimin e tij ndaj deklaratës së sëmurkurës mbrëma të kryeministrit Rama. Duke vlerësuar kushtetutën si kontratën më të madhe nën të cilën janë, Basha thot se ajo i ka përcaktuar afatet për kalimin e ligjeve dhe asgjë e drejtë në emër të drejtësisë nuk mund të bëhet duke shkelur kushtetutën. E ndërsa kryeministri thot se ligji vetingut u është dorëzuar antarëve të komisionit të gjysmë në dy të muaj qershor, opozita sjell në vëmendje rrethana të reja të pas 21 korrikut, ku me ndryshimet kushtetuese kemi një draft të ripropozuar për vetingun, i cili u shpërnda antarëve të komisionit të martën në darkë. Ekspertët po punojnë mbi këtë draft, tha Basha, i cili një vetëm një lider në këtë proces. I gjithë procesi ka tashmë një lider të konfirmuar, të pakontestuar, të gjithë pushtetshëm. Ky lider nuk është as Edi Rama, as Lulzim Basha, e aq më pak Fatmir Xhafaj, por është konsensusi. Konsensusi është rruga ku do të kalojnë ligjet. Opozita s'ka si minutë kohë për të harxhuar me debate shterp, e as ti përgjigjet llogoreve të reja që gërmon Edi Rama. Punë dhe rezultate. Ky është angazhimi ynë. Basha akuzon Ramën për keqeverisje dhe akuza që rendit janë për Elvis Roshin ende në detyrë, mungesën e shpjegimeve që Partia Demokratike i kërkon për ato që i quan fotot $80,000 me presidentin Obama, droga, taksat për rrugët, gjendja në arsim e shëndetësi. Teksa e gjithë kjo po ndodh, Rama i fryn një zjarri të ri për të ndezur një hasmëri të re politike, me shpresën se kjo do të largojë vëmendjen e njerëzve drejt një ringu ku ne refuzojmë të marrim pjesë. Kreu Demokrat thekson ndërkohë se betejë e opozitës është për zgjedhje të lira, si një mundësi për çlirimin e vendit nga krimi dhe korrupsioni.